Ndalemi në këto momente në një biset me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Shehu, I cili na bashkohet në këto komunikim të drejtë për drejtë për me Skype. Zotin Shehu, mirë se vini, kënaqësi që ju kemi. Kënaqësi. Jemi shumë kurioz, zotin Shehu, besoj pikpyetjet janë shumë të mëdha mbi atë se çka do të ndodhë këtë të shtunë të 18 dhjetorit. Ju keni nisur punën për organizimin e referendumit të datës 18, në të njëjtën ditë që zoti Basha mbledh edhe kuvendin kombëtar, për cilin vetë deputet Partisë Demokratike thonë se kanë siguruar 5270 delegat, të cilët e kanë konfirmuar pjesëmarrjen në kuvendin e kësaj të shtunë. Doja të isha korrekte me atë çka ka deklaruar një ditë më parë dhe zonja Zhupa në studion tonë. Në këtë moment jemi pak konfuz në lidhje me numrat, në fakt. Mbi 4400 delegat votuan në kuvendin e datës 11, mbi 5000 kanë konfirmuar pjesëmarrjen këtë të shtunë. Ndoj që nuk duhet jeni fare konfuz, është gabim që është konfuz, sepse realisht gjërat janë të qarta. Ju nuk keni pse të nisini nga ajo që thonë do të jenë, ne të nisini nga ajo që thonë ishin. Po, mbi 4400. Datën 11 ishin me 5000 delegat në kuvend. Kuvendi u zhvillua normalisht, shumë transparent, shumë I qartë dhe mori vendimet e veta, si të ndryshimet në statut, si për mocionin e shkarkimit të kryetarit të partisë, që ishte me 4500 vota vështisht. Pra, rarisht, kuvendi mbylli si parin e ti, duke qenë një kuvend absolutisht krejtësisht demokratik, një kuvend I qartë, mori vendimet e ti, dhe në vendimet e ti, me rëndësishme tashmë, është referendumi ditës së shtunë. Kjo është kuvendi, dhe kjo është situata. Basit kuvendi, nuk ka kuvend tjetër. Nuk ka kuvend tjetër, delegatët morën pjesë, votuan, tashmë janë impenjuar të gjithë kandidatët e 18. Përsëri jemi konfuz sepse edhe Partia Demokratike thotë se nuk do të ketë referendum me datë 18. Si mund t'ju ndalojnë apo frenojnë zoti Shehu? Para Partia Demokratike është kuvendi. Partia Demokratike është kuvendi, nuk është çik dikush tjetër. Partia Demokratike përbëhet nga njerëzit. Është kuvendi I cili zgjodhi komisionin e rithemelimit që do drejtoi partinë deri në mars. Vendosi që kuvendi do të mbledhet dhe gjithsa periudhë do organizojë mbledhje të hapur në mars përsëri, bëri ndryshimet e veta, mori vendimet, miratoi shkarkimin e ish kryetarit të partisë, I cili do të ratifikohet në referendumin e ditës së shtunë. Kjo është demokracia. Pastaj që mund ngrihet të thotë dikush, edhe unë mund të them nesër që jam ky apo ai, po jam ky që jam. Dakor, po dikushi në këtë rast është kryetari I PD-s. Nuk është më, ka qenë. Ka qenë, kuvendi I shkarkoi, atë dhe kryesin bashkë, kuvendi I shkarkoi, nuk është më, edhe unë kam qenë kryetari I PD-s, kam në ndërheqen, kur patëm në basë të humbjes së zgjedhjeve 97-ën, nuk mund të them që jam prapë. Pra, gjërat janë të tilla, duhet të jemi shumë të qartë, demokracia kështu bëhet, demokracia nuk është një element I cili krijohet me dëshira, me subjektivizëm, demokracia bazohet në numër të gjërat reale, dhe gjërat reale janë bërë, kuvendi u bë, zgjodhi komisionin, mori vendimin, është referendum I datën 18, pasaj të vazhdojmë me hapat e tjera kuvendi, për organizimin e partisë, për forcimin e partisë, për forcimin e luftës opozitare, për përpjekjet duhen bërë për të shëmbur të regjim që po e çon vendin keq e mos më keq, pra është shumë element. U mendoj se jemi në një situatë zhvillimesh, tashmë kanë hyrë në një zhvillime, në një situatë zhvillimesh pozitive, zhvillime në PD, po del PD-ja nga kriza që ka pasur, nga kriza nga statu quo, nga gjina kënet, nga mungesa reagimit, apatijës, kulturët e gjallëruan, e nxitën, krijuan debatin, krijuan lëvizjen, u formalizuan në kuvend, I cili doli me vendimet e veta, dhe tash të vazhdojmë me vendimet e kuvendit. Kjo është, nuk ka askush që të marrë vendime të tjera përveç se kuvendin të raste. Ju thoni se zoti Basha është shkarkuar. Në këtë moment është live nga selia e Partisë Demokratike në një konferencë përpara gazetarëve. Dje priti në seli 6 ambasadorë tuaj të akredituar në vendin tonë. Pra ambasadorët takuan ish kryetarin. Të bëjmë të jemi të pjekur. Edhe unë jam live me juve tash. Po sot thotë se jam unë kryetar. Por jo nga selia e Partisë Demokratike. Sot thotë jo, edhe ti mund shkoje ta bëshim bisedën. Nuk ka asgjë. Ne ishim të hënën, ishim atje, zorë. Do të bërgjë zhvilloj një konferenë shtypi të gjatë, andej, u bën biseda në media të plota, andej, shka zi të keqër. Këta që është, pra, nuk mund të thotë asë një nga ne që është kryetar për të gjë. U takuar ambasador, po dhe unë kam takuar ambasador plot, e takoj ambasador, kam respekt shumë të madhë për ta, absolutisht. Politika këshur, të takosh ambasador, të takosh politikan, të bisedosh,
që nuk do të thotë gjë. Ne kemi komplekse dhe ne kujtojmë se atë skeptrin e të qenit kryetar do të japin një ambasador. Nuk të e pas ambasador skeptrin e të qenit kryetar. Nuk të e dot një edhe po të doj. Sepse këtë ta e vetëm mbështetje në antarësinë e Partisë Demokratike. Dhe ambasadorët në këtë rast nuk ishin përtakuar zotin Basha personalisht, por si kreun e një institucioni. Në këtë aspekt e kisha. Po dini ju këtë gjë. Zoti Basha bëri kërkesë për takim me grupin Quinto, të ambasadorëve. Pa dyshim ata vajtën, akoma, edhe për faktin se akoma së bërë dhe referendumi. E takuan, nuk dhanë asin fjarë, nuk bënë asin pronësim, nuk dhanë zhja, bila Zoti Basha vetë zbërën e pronësim. Pra vajtën me kërkesën e Zoti Basha, ati, e takuan, edhe nuk takoj për të ambasador. Edhe takoj me shumë nëjësi, me shumë respekt të madhë. Pra, nuk është kjo, nuk janë ambasadorët që vendosin kush është kryetari i Partisë Demokratike se takon njerë. Janë dënë infantilizma. Vendos, antarësia e PD-së. Zoti Shehu, ndalim pak... Kuvënd i tregoj ku është antarësia e PD-së. Me delegatëve ti kuvënd, do të tregoj të shmjet me antarësin e plot PD-së, ditën e shtunë, da të të njerë, të shikoni vetë. Shifrat. Dhe më lejoni të ftë ndalem tek data 18. Thirrja e vazhdueshme e zotit Berisha të hënën në mbledhjen e parë të komisionit për rithemelimin e PD-s ka qenë ajo drejtuar degëve, kryetarëve degëve të PD-s në rrethe. Keni asur probleme zoti Shehu apo kundërshti për të vënë për të patur në dispozicion zyrat për referendumin e të shtunës? Nuk flas për në kryeqytet që ndoshta e keni më të kontrollueshme situatën, por flas edhe për rrethet. Ka patur probleme? Në Gjirokastër asnjëherë nuk kanë hapur, nuk janë vendosur zyrat në votimi nuk është bërë në degën e PD-s, po është bërë në ambient të tjerë, është bërë te kinoteatri për shembull. Kështu është bërë në degë të tjera. Kjo është një proces, një gjë teknike që po e drejton Komisioni Qendror i Referendumit, që është në Tiranë, nëpërmjet njerëzve të tij dhe degëve dhe strukturave të tij që kanë në çdo degë. Ky është një çështje thjesht teknike. Ajo që ka rëndësi është pjesëmarrja e madhe që do jetë e antarësisë PD-s për të votuar. Dhe pasaj do presim rezultatin, që unë paka shumë besoj se si mund tjetë, por do presim pa dyshim rezultatin, se kjo do më dëshmëri. Një moment që ndoshta mund të ketë ngritur dyshime, ndoshta ju mund të na e seroni. Zoti Spaho, vetëm një ditë më parë, tha për dy CNN se sa i takon organizimit të referendumit së të shtunës, mund të votojë çdo antar i Partisë Demokratike që edhe nëse nuk e ka emrin në listë, mjafton që të disponojë një kartë antarësie nga periudha që nga periudha kur Partia Demokratike është krijuar. A mund të ngrini dyshime zoti Shehu në këtë rast për ata që mund të votojnë, keni sot lista zyrtare të çdo degëve të antarëve të PD-s? Kjo është një praktikë e zakonshme që bën PD. Dhe kur votua për zotin Basha për kryetar, çu votua? Në po të njëjtën mënyrë. Është një praktikë shumë e zakonshme, sepse ne jo gjithë database i saktë, i qartë, generalisht. Pra, është lënë gjithmonë që nëse ai që vjen votoi ka një kartë ndarësimi të PD-s, dhe patyshim ai një vetë. Në qytet e njëve njerëzit, në ambjente dhe tyre, ku janë. E dinë të gjitha ta që kjo ka qenë antari vjetër i PD-s, antari vjetër i PD-s. Dhe në edhe që ose nuk e ka emri në listë, është thënë, a i mund të votoj me kartën e vete duke u fotokopjuar karta për qenë dokument zyrtar pasaj në që ose do ketë në një rivendikim. A nuk ka pra pse të ketë dyshima apo probleme me kartë, me bedzhë, me... është gjithë shka në regullë. Që ka të votohet një lojë që votua kërë u zjovë zoti Basha kujtarë. Me po atë rekno, me po atë listë, me po atë mënyrë. Dhe fakti që janë votime që janë bërë tjera për para. Nuk është vetëm që bërë në fundë kërë u zjovë dhe në fundë zoti Basha. Janë bërë dhe herë të tjera të tila mënyrë e votimi. Ka një regulore të shi, ka një praktik, ka një tradicë si bërë në votime dhe ndiqet. Nuk jam që marë pjesë në komisionet teknike, të në të drejten, por ama, kjo është tradita dhe ndjekja e këtij procesi në tërësi. Zoti Shehu, pamjet që pam në këtë fillimjavë nga selia Partisë Demokratike ishin vërtet kaotike. Kjo është pamje që do të na ofrojë Partia Demokratike edhe në vijim, dy grupe brenda të njëjtës seli. Si ishin kaotike? Unë nuk pashë një pamje kaotike. Sepse ju kishit një mbledhje vetëm pak hapa larg sallës ku bëhej mbledhja e zotit Basha dhe grupit pjesës tjetër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Tash ju e dini çfarë ndodhi, tash i themi gjë. Ne si grup 27, komisioni që ishim 27 veta, nuk ishim 29, nuk zaporem. Me shumë qëtësi, ju drejtuam PD, se PD-ja, selis PD, është pia jonë, është zyra janë, zyra tona. Askush nuk ka hipotekë mi PD dhe mund dhe dyret kërkujt, e vajtën brënda. Nuk ishim asë një tjetër përveqe vetës tonë, ku futër në salë në mbledhje. Zyduam mbledhje, në i salë tjetër ishte zoti Bashën që ishe mbledhje me një grup tjetër. Nuk pati, ajo vazhdoj në marishi qetë mbledhje në ti.
Ne trembeni faktet se nesër mund të haseni edhe me dyert të mbyllura? Një sekond, ne vazhduam. Kush mund guxoj të mbylli anëtarëve të PD-s, militantëve të PD-s, deputetëve të PD-s dyert? Ndodhi në zyrat e FRPD-s. Në po të njëjtën ditë. Ai është, ai pra dhe prandaj u denoncimin në polici. Ti mendon se dikush mund të guxoj të ndaloj anëtarët, deputetët, militantët e PD-s të hyjnë në PD? Kush mund ta guxoj të punë? Ç'është PD-ja? Nuk është pia personale dikujt. Janë zyrat tona, shtëpia tonë. Si mund të ndodhin gjë të tillë? Në vend të botës demokratike mund ndodhin gjë të tillë? Si mund ndodhi? Kush mund marrë këtë guxim? Ma thoni pak. S'ka se kush e merr këtë guxim. Thjesht mund të ndrohen bravat njësoj sikurse ndodhen edhe me zyrat e FRPD-s apo edhe me zyrat të tjera. Ai do të thotë të vjedhësh PD-n, ta privatizosh gjë që s'mund të ndodhi. Se brava është ajo që mund pengoj militantët të anëtarët e PD-s, deputetët të PD-s për të hyrë në shtëpinë tuaj e vet. Juve nëse dikush e ndron bravën, ju pengon bravën për të hyrë në shtëpinë tuaj, mund t'ju pengoj dot. Ja më thoni këtë gjë. Nëse ju dikush ju ka vënë diçka, një pengesë dera të shtëpisë tuaj, ku do shkoni në darkë? Dhe e gjeni me pengesë zonë, të hiqi pengesën, apo jo? Pra, askush s'mund të pengoj. Keni të bindur, a është pia jonë, është pia gjithë e bashkë. Edhe atyre që mendojnë ndryshe, edhe atyre që nuk janë futur në televizje, është gjithë e bashkë, është pia të gjithëve. Kjo është edhe simbolika, të gjithë e bashkë. Kjo është demokracia. Ne duhet të mësojmë të bashkëjetojmë në diversitet midis nesh. Dhe me qënë se më përmëndët simbolet, zoti Shehu, në gjukat tashmë janë dy statute. A i zotit Basha, që u ndryshua vetëm në qershor dhe u miratua në korrik, dhe statuti i Komisionit të rithemelimit partisë demokratike. Një parti, dy statuta, apo sot mund të themi dy parti? Nuk ka dy statute, zonjë, ka një statut vetëm. Statuti pra, po, edhe zoti Basha e dërgoj dje statutin në gjukat. Statuti është, e dërgoj me shumë vonesë, a i do që dërguar që mbas vonesë, po. Që mbas aje që bërja ere, o kujtua vonë, të më drejtën, por statuti është a i kuvëndit fundit, i datës 11 dhjetor. A i u miratua, u depozitua, a i që vetëmi statut që ka partia demokratike dhe asin statut tjetër nuk prevalon dhe nuk ka influenzë. Zonjë tjetër, është bërë nul. është shfuqizuar dhe ngelë statuti i kuvëndit të fundit, se që në vekut e lojë, ku do në botë. Kuvëndit i fundit në miratoj statutin dhe a i është në fuqi. Dhe që të bëjt kuvëndit dhe në mars, që do bëjt e i padushim, hapat e tjera mund bëjt hapat e tjera statuore. Apo, kjo është situata, kjo është gjëndja. Pra mos kryojmë, edhe a ditë sa për një, po për vi prapë të ka ishtë atë juve, nuk pati asë në mujë, ne vajtëm, bëm, a shkim në dhe në tonë, morëm vendime tonë, u bë konferenca shtybi, a ishim për nevojtë qëndronik, a ishim punë. Ullar erdhen një grupë pash, një grupë militantës, simpatizantës për dësë, që digjuar nga medjat vajtën tonë atje, që bënë ata, duar të rokitën, proritën, kaqë. Por nga ana tjetër nuk është parë kështu. Zoti Basha e krahasoi këtë të hënë kur ju shkuat në Selim, atë që organizoi Tom Doshi më 21 janar të mbi 10 viteve më parë. Por zoti Basha nuk u përgjigj me gjuhën e zotit Berisha. Unë s'kam qenë ministri i brendshëm kur ju zoti Basha ka qenë ministri i brendshëm, qoftë i hap çështën 20 janarit, ajo t'ia vi shpjegimet vetë pastaj për atë çështje. Do i takon atij, ai ka qenë ministri i brendshëm. Pra gjithë përgjegjësia për nëse gjërat nuk kanë ecur mirë, siç do të kuptoj, ai i biri ministrin e brendshëm. Nuk di unë këto gjëra. Për mua bën gabim që hap të tilla diskutime që nuk kanë asgjë për bashkën në dyshyre. Pra jemi të bindur që çdo gjë do bëhet në mënyrë demokratike, transparente, brenda statutit të PD-s, edhe datën 18. Dhe absolutisht jemi të bindur që Partia Demokratike do të ishte më njëherë mbazë 18 në rrugën e reformatimit, rekonstruksionit, riorganizimit saj, dhe sa shkojnë në kuvëndin e arshëm në muajnë marsë që vendosë, për të dhënë atë konfigurimin përfundimtar dhe pasaj për të futur pa dyshim dhe ndërkaq në betejat politike me këtë regjim. Zoti Shehu, edhe diçka të fundit, jemi në limitet të kohës. Pas referendumit të 18 dhjetorit, cili do tjetë hapi radhës juaj, aksioni juaj politik, sepse dua të kujtoj vetëm një deklaratë të zotit Këllici. Ta shiojnë se linë e PD-s deri të shtunën, më pas jo. Mua më duke se u thanë, nuk është problemi se jo. Ju, PD-ja nuk është vetëm se dhja PD-s, PD-ja është masë njerëz, është andarësia. Nuk janë tullat, muret, kariket që bëjnë partinë demokratike. Kjo është gabimi madhë i postimit dhe të atyre që a futën bënda akoma së podarit në nga jo se dhja. Partinë demokratike e bëjnë njerëzit, masa njerëzit, ata të bëjnë kryetarë, ata të bëjnë antagonisti, ata të japin rëndësi. Nuk të jepë asë zyra, asë ambasadorët, asë kusht tjetër të jepë atë gjë. Ta e vetëm besimi që kete masa e antarësisë PD-s. Dhe këtu ka një për mua, ka një keqë
një keq interpretim nga ata që janë mbyllur në PD dhe kërkojnë vetëm takojnë ambasadorët. Nuk takojnë, mirë bëjnë që i takojnë, s'kanë keq, por ata nuk të bëjnë as kryetar, as nën kryetar, as kryetar të kryesisë, ata dinë mirë të bëjnë gjithë. Azyra që e ri mund të ishë brenda akoma së të bënë besimi të antarësia. Për të të bindur që mbas të të mëjtët të fillojë puna për ristrukturimin, riforcimin, rigjallërimin e PD-s në të gjithë në hapësirën e Shqipërisë. Zoti Shehu, faleminderit për kohën tuaj sot. Do të ndjekim në aksionin tuaj politik në vijim, megjithëse me organizimin e referendumit për këtë të shtunë të 18 dhjetorit. Faleminderit për kohën tuaj sot.